Dhe të tjerët më thonë, si ka mundësi në muslimanët e torturoni ka qenë shpirtin dhe trupin? Sepse ata nuk e kanë dhurat, besimi që në nga ka dhe Zotë. Ne jo vetëm e aplikojmë si obligim të urdhët që nga ka dhe Zotë, por ne e bëjmë dhe për kënaqësi të Zotit. Ashtu si prindi kënaqet, kur fëmija i zbaton këshillat e tij, ne jemi të bindur se dhe Zotit do kënaqet me ne, kur ne ta aplikojmë me sinqeritet dhe devotshmëri këtë këshill. Dhe për këtë kemi dhe premtimin që do shpërndrejmë. Dhe Zoti thot kur dikush e ndalon diçka që e kënaq, për kënaqësinë time, unë e shpërblej me shofishin e saj, sa që kam dëgjuar nga 10 deri 700 herë. Po kush është gjëja më e çmuar për njeriu? Me shëndet. Pa shëndet. Djerët e tjera nuk e kanë atë kënaqësinë e duhur. Dhe ne konstatojmë këtë tek sëmurët tanë. Kur njerës me shumë, me shëndet e me pasuri dhe me fuqi, kur i kapë sëmundja, ne shikojmë sa të dobët bëhe. Por në rrasë shikojmë sëmundja shumë të rënda, e kë njerëzit, se dhe sëmundja është pasoj e mos zbatimit të këshillave, të regullave të ushqyres, dietesis, të këshillave që ka dhe Zoti, atëve që faqen dhe sëmundja, se dhe Zoti kështu thotë. Dhe sëmundjet ne kemi prurë, por çdo sëmundje kemi prurë dhe shërimin. Njeriu du ta studioj, ta gjej. Dhe një nga metodat më të mira, më naturale, të parandalimit dhe të kurimit të sëmundjeve, është agjerimi. Po si agjerimi ndikon tashti në trupin e njeriu, për të përgjigjur dhe pyetjeve që më bëri nderuar Çani? Gjatë agjerimit, siç kanë zbuluar shkencëtarë, po dhe praktika mjekësore, trupi njeriu kalon një gjendje të re. Ku ndodh njeriu ka një brim i theminëve, i gjithë proceseve që ndodhin në trupin e njeriu, por sidomos që në qeliz, që kur zbuluar qeliza që ka qenë një zbulim i madh për njerëzimin, me zbulimin e mikroskopit, po sidomos kur me anë të mikroskopit elektronik u zbuluan organelat e qelizës, sepse qeliza është si funksionale, ne gjithë këtu po ta shikosh ndryshojmë nga njëri tjetri. Por në bazë se cilë qëndron një qeliza, qeliza është në univers në vetë, e cila e organizuar formon indet, indet organet, organet sistemet, dhe këtë sistemet krijesën madhështore të Zotit njeriu, ashtu si të gjithë qenjet e tjera të gjalla të krijuara. Baza është qeliza. Në qeliz u zbulua nga dy shkencëtarë, biotribologjisë molekulare, Watson dhe Crick në vitin 1953, u zbulua DNA-ja. Në ADN, që quhet dhe biblioteka e gjallë, është shkruar gjithë informacioni. Në kodin genetik, në dy spiralet e ADN-s, janë të regjistruara gjithë ato tipare që ne gëzojmë. Midis tyre janë dhe kodet ose genet e agjerimit. Pra çdo qenie e gjallë lind i kodifikuar genetikisht që të agjerojë. Pavarësisht se dikush agjeron me vetdije, dikush bën agjerimin natyral siç është gjumi për shkak. Dhe gjatë gjumit njerëzit agjerojnë po ta shikosh. Pse? Sepse kanë një kohë gjatë pa ngrënie, pa pirë ujë, për kushtazi eliminon me ndjerës me frymarrjen edhe ujin. Pra, por cila është karakteristika, krenaria e misionit? Që këta agjerim, Allahu i lartëzuar, ja bëri obligim njeriu. Pse? Sepse çfarë ndodh gjatë agjerimit? Gjatë agjerimit ndodh uria e zgjatur. Pra nga agimi deri në akşam, njeriu nuk merr ushqim. Por njeriu ka të nevojshme dhe energji. Ashtu si njeriu nuk si në mekanik, makina nuk lëviz pa karburant që prodhon energji. Dhe njeriu nuk e kryen dot aktivitetin mjekësor pa marrë ushqim. Po kështu edhe qeliza, e cila është bazë e jetës, aty fillon dhe ndërtohet jeta, do energjinë e duhur. Gjatë mos marrjes ushqimit, çfarë ndodh? Ndodh uria. Në kushtet e urisë zhvillohet një fenomen që quhet autofagia. Dhe kjo u zbulua nga nobelisti japonez Yoshiro Oshun, i cili vuri tek këto qelizore, të cilët vjeshin në gjendje urie që fillonin hanin vetveten, pjesë më të vjetra të kësaj qelize i ekzekutonin dhe ripërtrieshin. Këtë cilësi ka jeta e gjallë. Kjo që u vure tek qeliza, po këto qeliza ndodhen edhe tek njeriu. Pra në kushtet e urisë, çfarë ndodh? Ndodh që pjesë të ndryshme të qelizës,
Pjesa për shumë dhe qelizës që konsumohet më shumë e mitokondrijet. Mitokondrijet që janë organizat qelizës, aty prodhohet energjia. Që jeton qeliza, që jetojmë dhe ne, që mendojmë, punojmë, lëvizim. Kjo energjia e akumuluar në organe dhe sisteme ndryshme, da bëtë të mundur të kryer vegetarin jetësore dhe adhurimin me Zotin. Por kur ndodh kjo autofagi, kjo ndodh vetëm në kushtet e urisë. Po kur zhvillohet azhuria, në agjerimin e zgjatur. Dhe vetë shkencëtari japonez e vlerësoi si të plot agjerimin e zgjatur gjatë muajit Ramazanit, i cili zgjat nga 12 deri në 16 orë. Në këto kushte zhvillohet ky fenomen. Në të gjitha kohë në trupin e njeriut zhvillohet dhe një fenomen tjetër, që është para autofagis dhe është apoptoza, vdekje e programuar qelizore. Ndërsa ne rrim këtu, ose që kur lindim dhe deri sa ndrojmë jetë, se ndrimi jetër është lidhur me tjetër gjë, nuk ishtë lidhur me vdekje qelizore, është lidhur, ju e dini më mirë se unë, me daljen e shpirtit. Shpirtin vinë në marën e gjë. Ndërsa vdekja qelizore zhvillohet tek të gjithë ne. Ja si dalon në dorë, gishti nga gishti, po kështu ne nga njëri tjetër. Në sajt pikërisht të kësaj apoptozës. E zbuluan dy shkencëtarë gjerman, që qelizat jo të gjitha janë të një moshe në trupin e njeriut. Ka një ditore, një moshe, dy moshe dhe sipas moshës. Atëherë për të vënë një emër, mori një linguist të madh botëror. Si t'ia dham emrin këtij fenomeni? Linguisti, duke u nisur nga një fakt. Po, ndodh vdekje e programuar qelizore, ashtu siç bien gjethet e vjeshtë. Ne e kemi në Kur'an, që dhe gjethet e vjeshtës nuk bien pa lejen tonë. Shumë më duket apo jo? Pra, linguisti nisur nga kjo gjë e përshkruar në Kur'anin Madhështor, e vuri emrin apoptozës. Pra, tek njeriu nga një anë zhvillohet vdekja dhe hipertrija qelizore, po e koduar. Në gjithë kohë zhvillohet autofagia. Autofagia çfarë bën? Në trupin e njeriu thamë ka qeliza të moshave të ndryshme. Ka qeliza të topta, ka qeliza që në faktorë të ndryshme kanë të dëmtuar funksionin e tyre. Këto qeliza tani janë më të prirura të sëmurën, të ben streuse të viruseve, për shumë ra Covid-i. Jo të gjithë sëmurën me Covid, dhe jo të gjithë e kaluar në gjendje dhe sa ndruar dhe jetë. Pse? Sepse imuniteti qelizor i tyre ishte më i fortë tek ata që nuk prekë, apo që e kaluan lehtë. Tek të tjerët, më dhe po të shikojmë, unë nuk e di në kaldoth tek muslimanët e rregullt në një vdekje nga Covid-i. Së pak në sa unë jam, me disa ne nuk bajmë statistika të rregullta, por pse? Tregon se një nga faktorët është imuniteti qelizor. Dhe atje ky proces i repërtejtjes kryhet në rregull, atje edhe rezistenca është më e fortë. Ja ku del pra vlera e urisë së agjerimit në kryer në funksionin e autofagjes dhe të ripërtritjes së sistemit imunitar qelizor. Në trupin e njeriut ka një sistem mbrojtës, sistemi imunitar. Ky ndahet ka sistemin e mbikëqyrës imunologjike, ka dhe killer, kur sistemi mbikëqyrës zbulon që një qeliz doli nga rregulli i saj i apoptozës, kjo qeliz tani nëse lihet jetoj, kjo çon kancer. Atëherë sistemi killer i informuar nga sistemi imunologjik, po kur është mbikëqyrë, kur është i fortë, tek ai që ka bërë agjerimin, njofton atë që vret dhe vete e vret. Kështu formohet sistemi imunitar. Dhe gjatë agjerimit i pari sistem që përfiton në sistemi tretës. Pra shërohet qina gorja, faringu, ezofagu, stomaku, bie në pushim. Dhe në ditën e tretë e mbaron shërimin e vetë. Në ditën e tretë fillon sistemi imunitar. Dihet që barku, zorët, janë trurin e dytë i njeriu, sepse janë formuar në një kohë embriologjike me trurin. Aty prodhohen 75% të trupzave imune dhe hormonet e kënaqësisë. E keni bërë re Kur'anin që janë të gëzuar, më të fuqishëm. Në gjithë të kohë dhe më të fuqishëm. Tani gjatë agjerimit, zorët bjerë në pushim. Lëgjet thitë se duhet lëgjet sa kura për të bërë. Në këtë pushim do të regenerimi. Në gjithë të kohë, qelizat e vjetra dalin nga roja, fagocitohen, pjesët që duhen i merë trupi, pjesët e tjera eliminohen. Pra forcohet dhe sistemi imunitar që fillon nga dita e 3 deri në ditën e 5 të zbuluar shkencërisht këtë gjë. Dhe mbas ditës së 10 fillon shërimi i sëmundjeve. Tek shumë njerëz sëmundjet zhvillohen në gjendje të heshtur. Dhe kur shfaqen atëre, kur ky sistem imunitar që tham karan si rezultat i faktorëve të ndryshëm
të ambientit të jashtëm apo të brendshëm. Gjatë agjërimit, tani në kushtet e qetësisë, të ripërtritjes, atëherë ndodh ose paramalimi i vazhdimësisë së mungesë, ose kurimi i atyre që kanë filluar. Sigurisht, Allahu është i mëshirshëm. Nuk ka bërë obligim agjërimit së mungerën të moshuarve, e për cilës sigurisht këtë proces nuk ka energji të kryhet. Dhe të një pjesë e kalen dhe në funksion të gjendjes që ali vjen, por gjithmonë në kontrol të mjekut. Për të mos u zgjatur shumë, në kohën e sotshme janë dy probleme kryesore. Problemet sociale të moshës së rinisë, nga se rrezikohet rinia dhe rrezikohet nga veset e këqija, nga edukimi jo normal. Kur vetë prindet e tyre nuk japin shembull personal, sepse fëmia mbyll veshët për të dëgjuar këshillat dhe hap syt për të parë. Në rast se prindrit nuk agjërojnë, nuk zbatojnë rregullat, atëherë edhe fëmia do të ketë mangësi të tilla. Pra, prindrit tani kanë detyrë jo vetëm të ruajnë shëndetin e tyre, por duke agjëruar, mësojnë edhe fëmijët me edukatën e agjërimit, që quhet edukim shëndetësor. Dhe ky edukim shëndetësor do t'i mbrojë shëndetin. Në të njëjtën kohë, agjërimi është dhe vullnet, thamë, disiplinë. Po një njeri që nuk di të komandojë, nuk di as të komandojë. Njeriu duke u rritur, do ndodhet gjithmonë e më shumë përballë vështirësive. Nuk bëhet lotra të fëmijërore, gëzimi fëmijëror, ku rritet shtohen vështirësitë. Po a mund t'i përballojë vështirësitë të sotshme një njeri i cili nuk e ka mësuar veten në disa rregulla të caktuara? Se ka disa prindër thonë, lere të lirë, se është kohë e tyre, 30 ditë me celular, të vetë deri natën e vonë ta argëtohet, por dëmtohet shëndeti, po dëmtohet dhe shëgjëria. Dhe kjo ka pasoja pasaj, dhe shëndetësore dhe shëgjërore. Gjatë agjërimit, të shëgjëruar gjithmonë në namaz, se dhe namaz i ka vlerë shumë, që ndodhë edukohen dhe shprejit pozitive. Pra fëmia nuk e ka mendjen tek celulari apo tek argëtimi jo normal, por e ka të rregullshmëria normale e ditës. Këtu ndjen dhe kënaqësinë më të madhe. Atëherë në gardh të kësaj kënaqësie, me kënaqësinë që mund të ndjejë në një mbrëmje argëtimi, mbas së cilës ka lodhje dhe zbeje, preferon këtë që e kënaqë më tërë, se që e shëndet. Këtu është dhe vlera e madhe e agjërimit, dhe shumë të rinjë, të cilët për faktorë të ndryshëm, kanë pësuar drogën, duhanin, alkoholin, kanë shpëtuar ata të rinjë të cilët janë nështruar jetës fetare dhe sidomos praktikës muslimane, e cilat të mbanë në kontakt të drejt për drejt në Allahun e Rrëdhëruar, të jep kënaqësin e zbatimin të kësaj praktike dhe të përmët shëndet që më të fare. Kjo është përinim dhe e vetë me rrugë për të shpëtuar në rrasë e nëna sidomos, se shkoj këtu që ka plot zonë. Këto e ka në rrasë burat se burat në rritu për luft, për dalë jashtë, për të kryuar të mirat materiale, po me fëmijët mere nënët, që në moshë të vogër du të mësuar fëmija që rëzgjim, dhe që ta kultivon dhe të edukon këtë shëgjirin, një që është në sava. Po ali di nëna, ta mësoj këtë fëmijë kështu, se ka problem se shumica e nënave kam lexuar në vend, kur plakën, nuk e kanë frike se do vdesin vetë. Po si do t'i lenë fëmijët e tyre, në dorë të kuj do t'i lenë, këtu është dhimbje e madhe e nënave. Po që të mëse ke këtë dhimbje, duhet ta fillojnë këtë punë që të këtë dhimbje dhe të jetë rëtë, këtu lejohet dhe rektësia. Këtu do shta, sigurisht, do të përmëndet drurit. Por rektësia në rigorositetin e zbatimit të rektuar. Në këtë mënyrë, duke edukuar të shprehi pozitive, do arrinë të rrisim në një brez të ri, tafë për vetën e vetë, tafë dhe për shëgjërim. Por në moshët e vjetra, se për shumë, ja është një zotit të para për një podonë, po fëtëmë të, se në pas 74 së mënë pleqëria. 64-74 që është i moshuar i mesë. 64-74 i moshuar i ri, 74-84 i mesën, bitë 84 që është plakë. Tani pleqëria ka hadhe dhe veta. Dhe nga së mundit e kësaj moshe, është Alzheimer-i, ose shmënduria e pleqërisë, është Parkinson-i, ata që dridhen, është një së mundit tërë që prejk me erët, po shkleroza multiplex, që janë së mundit përshërushme. Qa bërë nga qëri? Dë organet kërësore, truri dhe mëqia, janë më të ndjeshme të agjërimit. Truri përgjigjet me, i themin e me stresin adaptiv. Gjatë agjërimit, prodhohet një faktor proteinik
ushqyes për trupin, i cili krijon atë energji së bashku me ndjekjen e dhëmbrave nga algjerimi në kushtet e uris, fillon bildhëmi dhe proteina, krijon sa trupi i thuhet ketonik. Djegja e këtyre e pastron trupin nga këto helme që çojnë këto smundje. Dhe sa merret këtë fillore algjerimi, aq më pak të shpërdispozicioni që në këto mosha të moshuaj të vuajt në këto smundje që janë shumë invalidizuese. Mendoj një prit në shtëpi që nuk njef, asnjë nga pjesëtarët e familjes. Jo vetëm që njef, po ka humbur dhe sjelljen dhe del jashtë, një nën për shumë të mendosh të të fishet të akurit jashtë, të marri balt, thotë së më pranojnë, së më bëjnë. Pra, vuajt e shpirtërore, vuajt e fizike. Agjerimi të mbron nga këto smundje. Problem tjetër, diabeti dhe obeziteti, si do mos rënjën e peshqe e ka në gratë. Si ndikon agjerimi? Në kushtë 4 orët e para, shfrytëzohet glukoza që merret në vakt të ushqimit. Mbas 4 orësh, del rezerva që është në mëlçi. Kjo rezervë që del nga mëlçia, kthehet në glukozë dhe prodhon energji që të dilet dhjamit. Duke u djegur dhjamit, bien peshë. Fitohet eleganca, fitohet bukuria, vonohet plakja, dhe zgjatit jetë gjatësia cilësore, se da fati jetës ka një kufirë. Por, si të bëjt agjerimi i suksesu, me dy fjallë? Janë 5 gjera kërësore. Një, është marja energjisë që përmet në syfyrë dhe një iftarë. Ka shumë njerë si e një njëzhën syfyrë, por është da adithi profetik që thotë, syfyri ka bereqet, qovë duke pyrë dhe një glëngjë mullë. Pra është se ka shkatje dhe kjo që njerëzit qojnë për syfyrë, po s'ka në rekësit. Atër e që të realizohet syfyrë, duhet njerë që të zhjojsh një orë për para. Dhe sa po zhjojsh të pish dy gota ujë, por në gotët e ujë të ke shtrydur një ljusë më limoni. Limoni tani i jep dhe freski ujë, i jep dhe një shije të veçantë, e cila i bënd të mundur t'i pish këto dy gotë. Se ka njerë që thënë, ka më pitu të ujë. Por rendrimi është detyrueshëm, se ke humbur lëndje, si gjatë ditës, po dhe gjatë natës. Dhe këto duhet zëvendësuar. A qeli lullet në mëngjes kur i vadit, kështu të cilët e qelizat e stomakut. Do lagën, do vaditen, dhe do kryojnë kushtet që të pranosh mëngjesin. Bazuesi morë ha mëngjes. Syfyri tani ka këtë specifik. Duhet tash ushqime me karbohidrate dhe ushqime të cilat treten nga dalë. Jo, si që hanë disa amërsira, krem karamele, baklava, çokolata. Jo në mëngjes këto, sepse amërsira thithet më njëherë, që në prodhimin e insulinës. Insulina është si ajo që i vesh krepsen zjarë. Po të vesh duhet të ata ndike në njëherë, kështu pije dhe glukoza dhe kalon e hipoglicemi. Atëre ushqimet që për këtë ka dhe tradit, ka dhe myde, pyetet dhe mydeja njëherë. Dhe zbatohet tradita që akoma në familjet shqiptare të shëgohet. Po kuptohet bulmetrat, veza, banania nga fruta, frutat e thata, makarona, pilafi të kombinuara, mishi, por jo mish i skuqur, i zirë. Këto duhet hyrë në racionin e syfyrit. Dhe, mas i ke pyrë dy gotat e para, pjede një gotë kur bërnë dhe një jetin për dit në agjerimi. Gjatë ditës tani, që ka rëndësi, duhet aktivitet fizik, jo në pasivitet, sepse në vizja, krijon energji nga djegja e muskujve, dhe u jep mundësi organeve të vejë një energji plus krahas atyre mekanizmeve që kanë. Iftari, dhe ky është shumë i rëndësishëm, sepse gjithë energjinë që ke konsumuar gjatë ditës, sigurisht Zoti i jep atë detyrën që plotësohet, po këtë kërkon të ndërgjesh me thënë njëri. Gjatë iftarit tani trupi ka nevojë për të marrë energji përsëri. Atëherë iftari përsëri niset me dy gota ujë, po të kesh lëng limoni aty afër aq më mirë prapë, dhe i shëqyruar gjithmonë nga 2 ose 3 hurma. Hurmat quen glukoza, karbohidratet, që janë dhe të asimilushme dhe japin energjin njeriut në mënyrë që të kryoj pasaj namazin e akshamit dhe të përgatitet për të marrë iftarin. Prandaj, duhet prapë 2 gota ujë, kalon në anë 3 hurmat ose 2 hurma, falet namazin e akshamit dhe të lëvizja tani, kontraktura muskulare, prodhon prapë energjin. Dhe ja jep atë kënaqësinë njeriu, se gjithë kjo botë mbahet gjallë dhe ripërtrihet nga kënaqësia. Se edhe një vojtje e zgjatur ka të tjera probleme. Po vetë pirja ujit për shumë në limon, ndikon vetë humorin,
ndikon dhe tek energjia që merr, ndikon dhe tek rehidrimi. Përmirësohet pra dhe optimizmi dhe kryen namazin e akşamit me kënaqësi. Dhe merr vlerën e namazit që është kushti i dytë i adhurimit të Zotit. Mbas namazit bëhet lëvizje për ata që nuk falin namaz. Për ata që falin namazin e akşamit e kanë kryer atë procedurën stërvitore që quhet. Aq më mirë për besimtarin tani që falet jatsia. Dhe mbas jatsis teravit. Teravit janë ka të tjerë që sforcohen me nga dy orë në ato, si quhen ato po vjen bin sport. Në do që lodhje kalohen. Ndërsa në teravit, njeriu adhuron Zotin, me xhamat, kënaq Zotin, kënaq dhe vetën, dhe ka bërë dhe aktivitetin fizik, për të tretur ato që ke marrë gjatë iftare. Se ka njerëz që thonë, agjerova, po nuk u dobësova. Po si do dobësohet ai kur në iftar hasa që ka ngrënë për dy ditë. Pra e te kalon kalorinë. Dhe në një të kohë zbën e vizit që duhet të teravime të plotë. Po të kryem këto të bëna vregu, meret energjia e duhur për të vazhduar ditën tjetër të agjerit. Rësi ka dhe gjumi. Gjumi që do vëzoshë, sepse i duhet trurit të shlodhe. Nuk o shlodhur trurit, shlodhe dhe trupo. Dhe ke një natë e mirë thëmë, një gjumi mirë, është dhe një ditë e mirë. Nëse kryen këto, të gjitha, me përkushtim, me përqëndrim, me adhurim të Zotit, atër edhe agjerimi është jo, vetë në sukseshëm në kuptimin dhe në votë shmërisë që ke treguar dhe ke fituar, por dhe në shëndetin që ti përfiton nga të mëmë. Dhe e këtë garantuar pasaj dhe pjesën tjetër të vitit, edhe për shëndet dhe për mirësit të tjerë. Karën si ta në prapë, jo mirë, obligimi ky është një muaj, por agjerimi është mirë të zgjatët, pasaj dhe me ditët, 6 ditë më duke, sa po, por dhe ato tira pasaj është mirë 3 ditë në muaj, ose një ditë po një ditë jo, ose 5 me 2. Dire shkenstarët për ndimorë, u jam për shumë rësi këti agjerimi dhe gjatë gjithë ditë. Më falëni që ju ndoshta e zgjata, por më falëderoj për të gjime që ju bëdë, falëderoj mëfti unë tuaj të ndërruar, i cilë unë ka marrë në fjerë që nga vitit e fytyrë si janë dhëndër. Po e shikoj që gjemati fjerit e shtuar, edhe sala këtu është plot, kjo të regon që edhe fjeri për gjithje të tjire Zotit, po dhe punë e mirë që bëjmë drejtusi tanë, që jo kanë nga kora dhe o këtë dëtyrë. Një falenderoj dhe ata, një falenderoj juve, lusë Zotin e lartë madhëruar, të na i bëjtë të mundur agjerimin e këti muaj, të na i bëjtë letë dhe të na shpëblejë. Nuk duhet.